kaq shumë e kaq afër, nuk i kam pasur asnjëherë më parë. Andaj fëmijët janë shumë kureshtar pranë gjithë këtij arsenali mjetesh ushtarake. Por është diçka që i tërheq më së shumti këta voglush në Gjilan. Derisa nxituan të hipin në këtë helikopter të forcave ushtarake amerikane, nuk i kursyen as pyetjet. Është e rapore ime që kam hipur në helikopter dhe jam interesuar si flituran, ku është ndërtuar, për çka përdoret. Këtu në lagjën Dardania u bë ekspozimi makineris ushtarake të këforit amerikan. Kjo krahas pajisjeve të forcës së sigurisë së Kosovës, policisë dhe shërbimeve emergjente. Edhe të rriturit po i gëzohen këtij aktiviteti. Për fëmijët është shumë interesant të shohin një helikopter si është brenda, si duket. E kanë parë për herë si një zog në hava, por kur ta shohin brenda diçka është shumë më e mirë. Kështu që më vjen mirë që kanë bërë këtë organizim. Për gjithë këtë afrim me qytetarët, kryetari i Gjilanit Lutfi Haziri i u falendërua forcave pashruajtëse. KFOR-i është sinonim i paqes në regionin tonë dhe në Kosovë. Po, regionin tonë i cili është integrum, është multietnik dhe me dallime edhe tjera politike, fetare, kulturore. Po asë njëherë diversitetin tonë nuk e kemi pa ndryshe pas vlerë. Komandanti i KFOR-it Salvadore Kuoqi u shprej i lumtur për këtë aktivitet. Është mirë të kemi kontakte me fëmijët, po shoh se ata po kënaqen me këtë pamje. Mendoj se është ide shumë e qelluar. Duhet që këtë aktivitet ta bëjmë edhe herave të tjera. E për komandantin e Bonstillit, kjo ishte një përvojë e papërjetuar më parë. Ky është aktiviteti më i mirë që kemi pas deri tani, për t'ju dhënë mundësinë fëmijëve dhe të gjithëve të shohin nga afër se si funksionojmë. Ti prekin mjetet ushtarake, madje edhe ti vendosin ato në trup. Interesim kishte edhe për minat, e që FSK-ja u përkujdes që fëmijët i mbajë të informuar. E kur helikopteri u bë gati që të nisej në qiell, edhe nga shtëpitë për rreth, interesimi për ta parë ishte i madh. Edhe ky pjesëtar i policisë së Kosovës u interesua ta mbajë një kujtim këtë moment. Por në gjithë këtë ngjarje, dikush gjeti kohë edhe për sport.